Arestohen në afërsi të Bolzanos në verit e Italis, shifti i shqiptarve të cilët besojt se janë në kryet organizatës kriminalit të drogës, që u shpërbë të mërkurën gjatë operacionit Rexton në shtetin fqin. Yli Seferi, 26 vjeqë dhe Valbona Qemali, 25 vjeqë, u kapën një shumë lërë kufirit në zonën e quajtur Vipi Teno në tentativë për të dalë nga Italia, në dy ditë pasi policia e Bolonjës, kishte ekzekutuar 21 urdër e reste për një grup të strukturuar kriminal që mere me trafik droge, kryesisht kokain dhe ashash, në qëndër dhe veri të Italis. Pikërish gjatë operacionit është zhvilluar ditën e mërkurë në zonën e Castellaranos në rajonin e Regjo Emilias. Qifti i shqitar, Uli Seferi dhe Valbona Qemali, kishin arritur të shpëtonin e arestimit dhe ishin shpallur në kërkim. Në momentin e ndalimit, në bagajin e mjetit të qiftit shqiptar u gjetën 60.000 euro, ndërsa zbulimi tyre u bënë në përmjet gjurëmimi të telefonave. Si pas e ishte në kryet e organizatës të trafiku të drogës. A i kontaktet me furnizuesi dhe kokainës që vinde nga Holanda, vendos të të shmimi dhe planifikon të vendi ku do të shitej, e po ashtu realizon të edhe kontaktet me grupin tjetër kriminal të drogës, që trafikonde të kryesisht a shash. Ndërsa, Valbona Qemali bashkëpunon me bashkëshortin e saj në këtë vepër mëtari kriminale. Yli Seferi ka përfunduar pas hekurave dhe rezikon një dënmim të math, ndërsa ndaj bashkëshortis së ti u dha masa më e let, arrest shtëpia dhe e dedurim për të mos u larguar nga qyteza ku banon, Kastelarano në Regjo Emilia.